Ish-ministri e mbrojtjes Olta Gjaqka, aktualisht ministre jashtme, dha shpjegime në prokurorinë e posaçme për rreth 85 minuta për privatizimin e bazës detare të Limionit në Sarand. Zyrtarja e lartë dhe zyrtarë të tjerë të lartë ushtrisë u kallëzuan për shpërdorim detyre nga ish-zëvendëskomandanti i forcave detare Artur Meçollari. Jam thritur për ato akuzat cilat i ka bërë opozita në adresë të ministrisë së mbrojtjes në kohën kur e kam drejtuar. Pa diskutim që un jam në dispozicion të drejtësisë dhe në fakt kjo është arsyeja për cilën kemi punuar, kemi luftuar dhe kemi votuar që të gjithë të jenë në dispozicion të drejtësisë për dhënë shpjegime, për të pyetur edhe për të kthyer përgjigje për gjithë ato çështje të cilat gjykohen se duhet të hetohen dhe un nuk bëj përjashtim edhe në funksionin që kam. Por patjetër është e mirë se ardhur dita për mua kur do të marrim përgjigje nga drejtësia edhe ulta si ajo e përdorimit të aseteve publike për arsye elektorale, por edhe alarmi fals që asete të cilat kanë qëndruar mes ndryshjeve do të kthehen sot në asete me vlerë, siç është rasti i portit të Sarandës, ku nuk ndryshon as baza detare cila do të jetë më e mirë, si një bazë ndihmëse në funksion të forcave të armatosura dhe të flotës detare, por edhe vendi do të jepet një port turistik për zhvillimin. Sigurisht që jo, asnjëherë asnjë shkelje ligjit, gjithmonë funksion të detyrës. Baza e Limionit është vënë në sekuestro preventive nga gjykata e posaçme. Meçollari ka bërë edhe një kallëzim për bazën detare të Shëngjinit, ku sipas tij është lejuar ndërtimi nga një subjekt privat. Në kuadër të këtij hetimi, Meçollari u ballafaqua me SPAK pak ditë më parë me ish-shefin e shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura, Bardhyl Kollçaku, aktualisht deputet i Partisë Socialiste.